Përshëndetje, ju njohi me horoskopin ditor të datës 21 mars 2024, parashikimi astrologjik i jujeve, shenja e parë zodiakale. Dashi, Dashë, adoptimi një sielje i arogante do t'ju ndaloj të merë një informacion të vlefshëm, që ndroni të hapur të mësoni nga dikush që është mi vjetër apo dhe mi i e ju, do t'fitoni një perspektiv të vlefshme që përmirëson performancën tuaj profesionale. Demi, Tendencat aratisës se mund t'ju ndihmojnë të zjeroni horizontin, pranoni një ftes për të udhëtuar, studuar ose shkruar dhe nëse dini që mund të shkaktojt e përlodhje. Eksplorimi në një teritor të panjohur do ju mësoj aftësi të vlefshme. Binjakët do të merrni disa këshilla të këqija nga një mik me qëllimet e mira. Kështu, në vend që të tregoni besim të verbër në gjykimin e tyre, bëni disa hulumtime të pavarura. Gafordja, një mos mërveshje me prorë të uaj do të shkaktoj të razira një jetën personale, jeni një person sensitiv që ju prek me ambientet për eth në zemrën të uaj. Kjo është arsua pse e keni të vështirë të jaroni problemet kur shkoni nga puna në shtëpi. Luani, subjekti që keni studuar mund të mos mosjel mundësit e mira punësimi e duhet të bëni disa kërkime në fusha që cilat përnitën me shpici dhe kërkojnë punëtor të kualifikuar, duke integruar këtu aftësi në kutin tuaj të trukeve do jeni me më shumë punë fitin prurse. Virgjeresha Planet financiare duhet në rishikuar, duhet të bëni disa adaptime në rast në ndryshime shpapritur, a gjithmon e keni një investime emocional dhe i qështjive të caktuara. Do të keni disa këshilla në poz, pozicionin të uaj në fakt i cili do tjeti favorshëm. Peshoria, vështërësit ligjore për ju do të kryojnë dhe probleme në banesën i të uaj pra me familjarët. Êshtë të vështërët i shëndroni pra në familjes kërjeni të shqetsuar për të ardhme në praktikimi teknikave të relaksit dhe ju superdojë. Akrepi, ritualet jo të shëndetshme janë duke zvogluar energjit tuaj, a duhet i kanalizoni ato në veprime pozitive të cilat janë për përmirësimin e jetës tuaj, e shkoa për të përmirësuar kështu dietën, ushtrimet dhe rutinën tuaj të gjumit. E pa unë burko vjoj me shenjë tjetër zodiakale që është i gjetari, po kalonit një periut të shkëllqyër, por të gjitha i gjërat e mira marin të fundë. Kështu që ka akoma shumë punë për të bërë. Neglizhimi i gjërave të vogla mund të shkaktojë probleme me kolegët dhe të afërmit tuaj. Qëndroni vigjilent për veprimet që bëni. Vjojmë me Britsiapin. Problemet emocionale apo ju vështirësojnë të menduarit në mënyrë të qartë, edhe pse jeni të zhytur në trishtim, është shumë e rëndësishme që të dini që këto ndjenja do të kalojnë. Kalimi i këtyre pengesave ka për të marrë pak kohë. Shenja e parafundit ujori. Një problem e transportin do t'i rëndoj agentës tuaj, që ndroni fleksibel në lidhje me dëtyra tuaja. Ka pja një plani ka për të shkaktuar stres të panevojshëm. Siguroni që telefonet të keni të karikuar dhe të pasuroni listën tuaj të kontakteve. Peshit Një hap prapa në finansat tuaja ka përta bërë të riprojektoni projektoni tuaj, lëre më njanë dhe gjithë blerën luksoze dhe resat paguane të gjitha fatura tuaja. Kur të balafajqoni me një deficit, qështja mund të bëhet serioze pas jeni një tip që nuk kujdeseni shumë për parat. Mënyra më e më mirë për të trajtuar presionin është me një qasje optimiste, duke qenë shumë praktik.